Në shtator të 2020-s, u deshën 5 orë negociata me policin që 31-vjeçari Elton Metaj të lëshonte nga duart Kalashnikovin që i kishte vënë vetes se duke kërcënuar se do të vetvritej në oborrin e shtëpisë së ish-bashkëshortes së tij pasi kishte terrorizuar familjarët. Por mbrëmjen e këtij 10 shtatori, nga arma automatike dolën plumba që i morën jetën nënës së vajzës së tij, Sabrina Bengaj, 23 vjeç. Ishte ora 22:50 minuta kur Elton Metaj i shkoi sërish në shtëpi në fshatin e Zhupan. Xhelozia apo fakti se nuk e linte të takonte të bijën e çuan sërish të nervozuar Elton Metajn në derën e shtëpisë së vjerrit të tij. Vese këtë herë, me vete mbante dhe mlefin që në shtator të 2020-s u fut në burg për hir të këtij konflikti, por duket se orët në izolim i ka kaluar duke menduar për hakmarrje. Pas 3 orë ndjekjeje, policia ka mundur ta vërë në pranga 31-vjeçari në një zonë të pyllzuar në fshatin e tij Peshtan me armën e krimit në duar, ndërsa u sekuestrua dhe motori me të cilin u largua nga banesa e zhvjerit. Sipas autoriteteve, Elton Metaj ka qenë arrestuar edhe më herët për dhunë në familje, armbajtje pa leje dhe kundërshtim të forcave të policisë, por ndjera, për hir të vajzës së vogël, kishte duruar dhunën psikologjike dhe fizike të bashkëshortit të saj. Vëlla i viktimës Armando Bengaj thonë se Eltoni kishte kërcënuar edhe vetë atë për ta vrarë, ndërsa gishtin e fajit ja drejton gjykatësve dhe prokurorëve që nxorën nga burgu njerëz të tillë. Po pse ka dalë nga burgu? Nuk e di. Fajin e kanë gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar që nxjerrin të tillë njerëz kriminalë, ti sot bëri ata në madhe. Ndërsa nëna autorit të krimit është shprehur se Eltoni e donte Sabrinën, madje sipas saj, janë lidhur që kur vajza ishte vetëm 13 vjeçë. Ore, ata dushin, ere dushin me kohë, nuk e priska do me thanë të dofte kjo. Më vjen shumë keq se rrita vetë, si për atë, si për t'imbirë. Se mua më ka ikur dhe imbirë me te, më vjen shumë keq, nuk e priska. Si e gjykoni veprimin e djalit tuaj? Keq. Do të kishit një fjalë ngushëlluese për familjen e vajzës? Përzihem me ta edhe unë. E është një lloj dimja, si që ata dhe unë e rrita. Se mora 13 vjeç. A do përkozim një maksimal për djalin? E ka shteti ndonjë. Ndërkohë, në një bisedë telefonike për Report TV, avokati Elton Metës, Kujtim Cakrani, tha se 3 ditë më parë ai ishte kërcënuar nga ish-vjeri dhe se këtë shqetësim e kishte shprehur përballë avokatit. Pasi na kërkoi ndihmë, i sugjeruam të shkojë në polici, të bëj kallëzim. Pasi u shpreh se vjeri e kërcënoi duke i kërkuar të iri larg vajzës së tij tashmë që janë ndarë, ndërsa vetë Meta pretendonte se flinte me Sabrinën dhe dueshin ende.